إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله falenderimet dhe lavdërimet I përkasin vetëm Allahut të madhëruar, atë e falenderojmë dhe vetëm prej Tij falje dhe ndihmë kërkojmë mbrojtje prej Allahut që të na ruaj nga të këqijat e vetvetes tonë dhe nga të këqijat e veprave tona. Kë e udhëzon Allahu në rrugën e drejtë, nuk ka kush ta humb, dhe kë humb Allahu I madhëruar, nuk ka kush ta udhëzoj dhe drejtoj përposë me lejen e Tij. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, ashtu siç dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe I dërguar I Tij sallallahu alaihi wasallam. O ju vëllezër musliman, o ju motra muslimane, kijani frikën Allahut te barake wa taala me një frikë të denjë, ashtu siç e meriton ai, dhe mos vdisni ndryshe vetëm se duke qenë musliman. O ju musliman, o ju muslimane, dijeni mirë se mirësitë e Allahut mbi ne janë shumëta, begatitë e Allahut mbi ne janë të shumëta, aq të shumëta sa që ne nuk I numërojmë dot. Allahu I madhëruar thotë: nëse ju përpiqeni t'i numëroni mirësitë e Allahut mbi ju, kur nuk do të arrini t'i numëroni ato, sepse janë shumë. Mirë po, ne sidoqoftë duhet ta falenderojmë Allahun aq sa mundemi, aq sa kemi takat, edhe pse nuk mund ta falenderojmë për të gjitha, se janë panumërta mirësitë e Allahut dhe nuk arrim t'i falenderojmë dot Allahut te bareke wa taala. Por ne duhet përpiqemi, sepse ndryshe do ta kap dënimi I Allahut. Allah I madhëruar thot: nëse ju më falenderoni mua, kam për t'ju ashtuar mirësit, kam për t'ju ashtuar begatit. E nëse I mohoni mirësit e Allahut, atëherë do t'ju kap dënimi I dhëmshëm. Atëherë me të vërtet dënimi im është I ashpër, thot Allah I madhëruar. Prandaj o vëllezër, ne duhet ta falenderojmë Allahun pa kufi për çdo mirësi që na ka dhënë, dhe mirësia më e madhe që na ka dhënë Allahu kush është? Islami, pra që na bëri neve musliman. Wallahi Allahu I madhëruar na veçoi neve, na veçoi nga krijesat e tjera dhe na bëri njerëz, na veçoi nga njerëzit dhe na bëri musliman, dhe na veçoi nga muslimanët dhe na spruri këtu në xhami, se ka dhe prej tyre që I thonë vetes musliman, por nuk janë në xhami. Prandaj falenderojnë Allahun që jeni për tyre që jeni në xhami. Pa ju ka bërë Allahu I madhëruar musliman, ju ka bërë për tyre që prezantoni në xhami, pa ju ka përzier Allahu. A nuk duhet falenderoj Allahu për këtë gjë? Subhanallah. Pra mirësitë e Allahut mbi ne janë pakufishme. Mirë po, prej mirësive të tjera madhore është edhe muaji Ramazanit I cili kaloi. Është I freskët, pra nuk ka shumë që ka kaluar, por edhe ishte një mirësi e madhe për ne, një begati e madhe për ne. Prandaj ne duhet ta falenderojmë Allahun që na e mundsoi ta plotësojmë Ramazanin. Shumë njerëz kanë vdek në fillim të Ramazanit, e disa të tjerë në mes të tij, e disa të tjerë në fund të tij, kurse ne arritëm edhe këtë xhuma një javë mas Ramazanit. Subhanallah. A nuk është për të falenderuar Allahut te bareke o teala për këtë mirësi madhështore? Po pasha Allahun. E pasi Allahu ta paska mundësuar ty me përfundu Ramazanin dhe me mbet gjallë prapë me dëgju këtë hutbe, falenderoj Allahun. Dhe lutem shumë atë të ta pranoj agjërimin e Ramazanit. Sahabët e nderuar, shokët e Profetit sallallahu alaihi wasallam, 6 muaj para Ramazanit luteshin: o Allah, na e mundëso të arrim Ramazanin. Dhe 6 muaj mbrapa Ramazanit e lutin Allahun: o Allah, na e prano Ramazanin. Kurse neve kalon dita e fundit të Ramazanit, se s'kishim hyrë fare në Ramazan. Subhanallah. Sa keq që bëjmë,
sa keq që punojnë pasha Allahun. I sheh xhamiat ditën e fundit të taravive plot. I sheh një ditë mbrapa bosh. Pse kjo? Sepse nuk kanë qenë sinqert me Allahun. La ilaha illallah. Ata prezantonin në namaz të taravive që namazi të taravive është vepër e mirë, por nuk është obligim. Prezantonin 1 orë rinin, edhe natën faleshin 1 orë. Pse? Sepse atmosfera e ku ta diun. Mirë mas Ramazanit, pse nuk falesh qofte me një 5 minutë? Po mas Ramazanit, pse nuk e fal një xhuma? Një gjysmë orash, një herë në javë. E do të thotë që Ramazani nuk ka ndikuar shumë tek ty. Subhanallah, Allah i madhruar për Ramazanin tha, la'allakum tattaqun, u ka bërë obligim agjërimin për çfarë? Që të bëni devotshëm. Ti për një muaj nëse nuk ke arritur të bësh i devotshëm, atëherë ke humb. Imagjino, ti jo një javë, 2 javë jo, një muaj jo, mas Ramazanit. Po një ditë mas Ramazanit ti e le xhamin, la haula wala quwata illa billah. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që Allahu në sytë e tuaj është shumë. Allahu na falt, po është shumë. E bëri Allahu më të pavlerin. La haula wala quwata illa billah. Do më thënë një kushton në vëmendje rëndësi njerëzve, por Allahu të krijuesit tat. Ka që ishte do më thënë Allah. Vetëm Ramazanin pastaj më mbrapa nuk ka mundësi. La ilaha illallah. O vëllezër të mi, wallahi sa keq që gjykojmë dhe sa keq që punojmë. Ka mbaruar Ramazani, por nuk ka mbaruar agjërimi. Po pasha Allahun, thot diku ç'a agjërimi? Po, ka agjërime vullnetare. Ramazani është obligim që duhet patjetër me agjëru. Ama mas Ramazanit ka agjërim vullnetar. Për shembull, 6 ditë e muajit Shewal që jemi tani. 6 ditë të muajit Shewal janë agjërim nafile, pra agjërim vullnetare, ama me shpërbim madhështore. Ka mbaruar Ramazani, po s'ka mbaruar agjërimi sepse çdo të hënë dhe të enjte është traditë profetike me agjëru. Pejgamberi alayhis salam çdo ditë hënë dhe të enjte agjëronte. Pa 2 herë në javë. Do më ka mbaruar Ramazani, po nuk ka mbaruar agjërimi i 3 ditëve në një muaj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na porositi neve të agjërojmë 3 ditë çdo muaj. Çdo muaj më agjëroj 3 ditë. E të quhet si ka agjëruar gjithë muajin. Subhanallah. Ka mbaruar Ramazani, po s'ka mbaruar agjërimi i ditës Arafatit. Ka mbaruar Ramazani, po s'ka mbaruar agjërimi i ditës Ashura kur të vi. Pra agjërim ka. Ramazani mbaroi. Ama agjërim, me agjëru, ka agjërim. Ka mbaruar namazi taravive. Nuk ka më namaz taravish, se vetëm Ramazan janë. Po s'ka mbaruar namazi vullnetar që quhet vitër, namazi vitrit. Po s'ka mbaruar namazi farz njerë, 5 herë në ditë. Subhanallah. Në Ramazan gjithë përkushtojnë me Kur'anin, lexojnë Kur'an e kështu me radhë. Po mbaroi Ramazani, po Kur'ani vazhdon deri në ditën e Kiametit. Prandaj o vëllezër, ne duhet të përkushtohemi mirë mas Ramazanit. Duhet kapemi pas adhurimeve mas Ramazanit. Allahu i madhëruar i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. O Muhammed, adhuroja Allahun derisa të vi vdekja. Pa nuk ka në Islam që e adhuroj Allahun një muaj Ramazani iku çdo gjë tash. E adhuroj Allahun një javë kaq. Agjërova një Ramazan, lexova pa Kur'anin kaq. Jo, deri në vdekje ne duhet të jemi të përkushtuar për Allahun. Ato që na ka obliguar. Ne s'po themi gjithë ditën me në xhami. Asnjëherë se kam thënë pasha Allahun. Në 3 vite që ligjërojnë këtë xhami, asnjëherë vetëm. Le të më thotë dikush të dalë të thotë që unë i kam thënë atyri në xhami. Pasha Allahun jo. Le të dalë, le të punoj, se vetë Allahu po i thotë, masi të përfundoni adhurimin pa xhuman, shpërndahun në për bizneset apo tokat tuaja. Mirë po, unë po them që ti ato obligime 5 minutë që i ke siç është namazi, me i falë. Këtë po them. Prandaj Allahu që i tha, adhuroje o Muhammed Allahun deri në vdekje, derisa të vi shpirti në gropën e fytit, derisa të vi me lajshë e vdekjes. Deri në atë moment je urdhëruar ta falësh namazin e ta agjërosh kështu me radhë.
S'ka në Islam, bëra ka shkohë unë, tash arrita gradën e madhe. Jo vallaj, nëse dikush thot që unë boll jam falur se tashmë kam arrit gradë lart, gënjen, mashtron. Se profeti alayhis salam, njeriu më i mirë që ka ekzistuar në sipërfaqen e tokës, ai do urdhrua nga Allahu ta adhuronte Allahun deri në vdekje. Po ti kush je më i mirë? Ka pas njerëz më parë vëllezër që njerëzit i lavdronin, i madhronin, i qunin dietar, i qunin evlia. Këto dietar çfarë bënin? Thoshin tashmë unë nuk e kam obligim të falem, sepse kam arrit gradë larta ke Allahu. Subhanallah. E këta njerëz që ishin mashtruar prej shejtanit, kurse një Abdul Qadir El Jilani, një dietar i madh ky dietar, i dori një ditë për ditësh pa një re dhe nga reja po fliste dikush dhe i tha: o Abdul Qadir, unë jam zoti yt. Dhe tashmë tha, atë që ta kisha bërë obligim, tashmë ta lejoj mos me bërë më. Pra ti kam lejuar sepse ti e ke adhuruar Allahun boll, unë jam zoti yt. I tha ky dietar i madh që i dinte gjërat mirë, i tha: pusho, hesht o armik i Allahut. Pra se ishte shejtani. Shejtani i foli. I tha: jam zoti yt. Tha: hesht o armik i Allahut. Tha: m'kam njofte o Abdul Qadir, tha: m'kam njofte se unë i kam deviju si gjani të më të bukrën. Tha: kam devijuar, tha, me qindra pa atë, i devijova, pa i thash që ta kam lejuar atë që ta kisha ndaluar, dhe ata u devijun, mendun se ka që kisha. Ti si ka mundësi që më njofte? Tha: o armik i Allahut, pa i tha shejtanit, a mendon ti se Allahu i madhëruar do të ma lejon të mua që të mos e adhurojmë Allahun kur nuk ja lejon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Si sa bukur për përgjigj dietari. Dia ka të bëj shumë dia. Ignoranca shkatron njeriu, kurse dia e ngren njeriu. Si ky dietar i mirë tha, pa kur e pyeti shejtanin, nga njofte që unë jam shejtani dhe nuk jam Allahu? Tha: të njofta ta se Allahu nuk ja lejoi pejgamberin alayhis salam që të mos adhuronte më. Pa i tha pejgamberi, çai tha? Adhuroj Allahun deri në vdekje e do ma lejo ka mu. Subhanallah. Dhe kështu u mbyll kjo situatë, domethënë. Prandaj o vëllezër, adhurimi duhet të jetë deri në vdekje dhe nuk ka adhurim deri një kohë caktuar. E qartë kjo? Po, pasha Allahun. Dhe prej adhurimeve më madhështore është namazi, o vëllezër. Pse? Sepse agjërimi, o vëllezër, nëse ne nuk mund të agjërojmë, pra jemi të smur me një smundje kronike që nuk shpresojmë të shërohemi asnjëherë, atëherë na lejohet neve me shpagu. Pra smundje tham që nuk shpresojmë të shërohemi. Është një smundje e vështirë, e madhe, që nuk shpreson ndonjëherë të shërohesh prej saj. Ka thënë doktori, nuk ka më shërim prej saj. Atëherë ty të lejohet me shpagu. Domethënë agjërimi pas ka kompensim. Melek paguan për çdo ditë një agjërues e ushqen, një të varfër. Po ashtu haxhi, shkuar në Mekë, në Qabe, nëse s'ke para, nuk e ke obligim. Iku dhe kjo shtyllë e Islamit. Se Islami është dërtu bet 5 shtylla. Iku dhe kjo. Pa shahadetin shumë i thjeshtë. Shahadetin la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Iku, kaq është. Zeqati, kush e ka obligim? E ka obligim ai që është i pasur. Ai që është i varfër nuk obligohet. Iku dhe kjo shtyllë e Islamit. Pa është lehtësuar. Mirë, po shtylla e vetme që nuk ka tolerim pas shahadetit, kush është? Namazi. Namazi s'ka tolerim. Ishe i smur, ishe i shnetshëm, ishe i shtrir, ishe në prak vdekjes, namazin ke për ta fal. Sepse vetë profeti na ka këshilluar, vetë Allahu na tregon që edhe në kohë lufte ku domethënë pret nga moment vritesh, edhe aty ke obligim me fal namazin, subhanallah. Pra, nëse nuk mundesh me fal në këmbë namazin, e fal ulur. Nëse nuk mundesh ulur, shtrir. Nëse nuk mundesh as shtrir të lëvizësh, vetëm me sy, me lëviz syt, pra të mendosh se po falesh. Imagjino, nuk bie ky adhurimi madhështor. Namazi është shtylla kryesore pas shahadetit. Prandaj neve duhet i ushtrojmë rëndësi kësaj shtylle edhe pas Ramazanit që Allahu na beqatoi në jetën tonë. Po pasha Allahun. O vëllezërit e mi, mos të na mashtroj jeta e kësaj bote, po t'i kthehemi Allahut. Pasha Allahun e madh. Nëse ne nuk veprojmë veprat mira, qoftë edhe pak, kemi humb. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: vepra më e dashur ka Allahu, kush është? Vepra e pakt, por që është e vazhdueshme.
Për shembull ti gjithë Ramazan agjeron me vrull, a lexon Kur'an me vrull, fal taravih kështu me radhë. Mas Ramazanit e lë çdo gjë. Nuk ka vlerë. S'ka vlerë. Kurse ajo që ka vlerë, çfarë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ajo që është e pakët, por është e vazhdueshme. Pra ti për shembull çfarë bën? Bën një vepër të caktuar pak, ama e bën vazhdimisht. Nëse ti për shembull jep po themi 1 milion lek direkt dhe një vit të tërë nuk jep më sadaka, ti nuk ke vlerë shumë. Pse? Sepse ndërpreve gjithë vitin. A nëse ti jep çdo ditë nga pak, kjo të quhet mirë ke Allahu. Pse? Se ti çdo ditë je i lidh me Allahun, duke i dhënë Allahu te baraka ve taala, duke rikujtuar të varfrit e kështu me radhë. Pa gjithmonë kemi parasysh o vëllezër të bëjmë vepra të mira qoftë edhe pak, po t'i bëjmë vazhdueshme. Jo me vrull, pastaj kur të vi Ramazani ne e shkym xhamin duke e bë grop sejdë dhe ku ta di unë. O vëlla, adhurimi i vërtet quhet ai që ti e bën vazhdimisht, qoftë edhe pak. Për shembull, ke fal namazet ditore 5 herë në ditë gjatë gjithë Ramazanit, i fal në xhami, apo i ke fal gjithë 5 kohë. Vjen maron Ramazani ti nuk fal qoftë edhe një namaz vetëm se xhuman. Nuk ka vlerë ai, nuk ka vlerë. Të shëmzohet me zero. Pse? Se ti po tallesh. Ti po tallesh. Namazi është çështje kryesore në Islam. Me namazin s'ka lojra. Prandaj më mirë të falesh çdo ditë nga një namaz, nëse nuk mundesh më shumë, se ne themi të falesh gjitha, por nëse nuk mundesh, më mirë deri në Ramazanin tjetër të falesh një namaz, se sa të falesh gjithë Ramazan, pastaj gjithë vitin pa namaz. Wallahi kjo s'ka vlerë. Prandaj ne ti thrasim mendjes. Dhe Allahu i madhëruar tregon që të mos na mashtroje tek kësaj bote dhe thot, dhe ditën kur të ringjallim njerëzit, do t'u duket atyre se kanë jetu pak çaste në tokë, pak minuta, pak kohë, një pjesë të ditës. Dhe pastaj ata të cilët e kanë mohuar Allahun, çfarë do kenë? Do të kenë dënim të ashpër, dënim të dhëmshëm. Prandaj ne o vëllezër, çfarë po presim? Mos po presim vdekjen të na vi, e të na përfshit gjithëve, dhe të mos kemi mundësi më të punojmë. Mos po presim në një smundje, që pastaj të mos kemi mundësi të punojmë. Mos po presim në një angazhim, që të mos mundemi të shkojmë në xhami.